Deri tani kemi parë dardhën se si përdoret në gatim dhe tani ka momenti që ta shohim se si do të përdoret ajo në mjeksin alternative ose në atë popullore. Vlerat që ajo mbart dhe si mund ta përdorim atë në mënyrë sa më të shëndetshme. Ibrahim Lala, mjek alternativ, kam rritur në studion ton për të na dhënë këshillat se si ta përdorim dardhën si bim me gjithë bishti ngjethet për shumë veti kurative edhe rrënjët që ajo ka. Mirë, ndalemi pak tek vlerat e dardhës në mjeksin alternative. Si është përdorur më parë, si përdoret tani? Dardha është një frut shumë i ushqyshëm, si që keni përmendur për ngushtinë, për dëgushtinë gjithë, por është dhe shumë i përdorshëm mjekësinë popullore, për vlerat kurative që dardha ka. Duke pas një sasi të caktuar vitaminës, si që në vitaminë A, K, kompleksi vitaminave B, B6 dhe bërthama asaj ka vitaminat B12 dhe B17 që luftojnë qelizat kancerogjene të lira. Se ku formohet kanceri në trupin e njeriu, nga qelizat e mira shkuden qelizat dopte, që nuk kanë fuqi i ndihmoj bërthamave dhe një qelizat, quhen radikale të lira. Të radikale bërthama dalë që ka vitamin B17, i shkatron ndalës dhe merë me gjavë ndalë njështë. Pra ka veti parandalose antikancerogjene, por... Antikancerogjene një, antialergjik dy. Po, është nga vetë më të frutaj që nuk në japin alergji edhe për fëmijet. Dhe spite vejit, gaz, shazan, ata duhet të përdojnë shumë për ushqim, sepse nuk i lëhë, nuk i jep alergji. Ne kemi parë në disa ushqime të fëmijëve, që zihet, shtypet me lukë dhe... Me shrupe, me si pure, me shumë. Pure, pure darë. Me tinktura të ledhe për të mëndetë, të mëndonë tinktura është bashkimi e rakis me darë me grime, fusë më mërëm. Pastaj me... Që përdoret për të rritur, por... Tinktura për qëfar përdoret? Tinktura përdoret për të rritur, për kundër alergjive, kundër smunje zero strash, kundër kolesterol gjak është njësh. Kolesterol gjak është shumë një. Dhe si përgatitet? Dhe i tek smunje Alzheimer. Alzheimer. Si përgatitet? Të shqipë... Dohet tinktura me? Ihet të flasim për danë përgjësi. Është një frut që përdoj 3500 vjetë para e sëre. Edhe që është fruti i shpresës, i bukuris, ushqimi dhe shpresës. Dhe këto faraonët e përdojshin e që është dhurat nga Zodit dardhën. Kurse në mes jetë, kone Luigi e që është bima komoditetit, se në thonë. Komodi, o përdojtë si shenjë që të rgo, që është pasurit, që në pasur një një një. Pasa përdojtë gjithë në Azi, Afrikë, në Evropë, se në Evropë, dhe vonë 3500 vetë për para. Êshtë një pemë që është gjatë 10-12 metrë e larë, jetonë të 300 vetë pema dardhës, kurse vetë dardha ka 3000 varietete. Pra, vëndi që kultivonë më shumë e stadion është Kina, Italia... Kina, Italia dhe Afrika Veriut. Afrika Veriut. E vëdojnë shumë. Interesant është përsej përket vlerave ushqyse, dardha, në veçanti përmban dhe vitaminën C, me që ishim tek fëmijet, do është duhet prejkur pak të të. Po, vitaminën C, ka vitaminë C, ka vitaminë K, që përshkallu kogullimin e gjakut dhe nimon shumë njëzë e vullë nga është dhe peruza, ose artritë reumatikë. Po, si dhe së mundjet e kockave. Se ka një përbërës që uëtë bërë, bori, një përbërës, që nimon të futet kalciumi në trup një. Dhe dardha shuhet në fakt, për të forcimin e kockave. E pra nën dardha me qef kalciumin e shtonë trup në njëriut. Vetë bori, e ka shtonë trup në njëriut. Dhe luftohen smunje kockave, luftohen dhimit e ndryshme në mëtjesmale, e tjera. Dhe për mos të arruar ndoshta profesor, vlen për të përmendur fakti që pastron edhe shumë mirë zorët. Është mund përdoret, ka qefa njëzat të përmendur gjithmonë. Jo, shumë mirë. Aja ka veti diuretike, pastruse, dhe mbronë së mongë nga refluxet që bënë, përshënë ka njënë si i vjenë për dljevë. Ate e shumë darë dhe direkt shumë darë. Ka shtërëngim kërërorë. E pinë shumë darë dhe kërërorë deri të kolitje dhe majësile. Bilis mund të japë një formullë për majësile në të dhe njërëzit. Po, pa tjetër dhe ishë interesant. Për kryu, për të shëru kolitje dhe majësile, është që së mundje praktikë që përdojat. Kjo ka vlerë dhe tjera, po kërësisht për flasin për majësilë, nëmëri se ka shumë njëzë
këtë smundje. Maja sjellje është smundje që vuhet nga zora e trashë. Nga zora e trashë. Hemoroidet? Apo? Nga hemoroidet janë gjallëve që dalin në poshtë, aty dhe fryjnë, dhe plasin e kanë hemoragji i gjaku. Kanë lodh me informon shumë thjesht, 100 gram gjethe dardhe. Gjethe dardhe, një oma. 10 gram lëkurë qepe e kuqe. Lëkurë, jo, veshin e vera, i lëkurë, ajo cipa e qepes. Cipa e qepes, cipa e parë, le të themi. Qepes dhe... Ajo transparentja. Dhe 30 gram rënjë hithre. Rënjë hithre. Merën të grihën, bashkohën e jenë. Ta që bëmë më mjetë të fërë. Bashkohën e jenë, bashkohën e jenë dhe zhjenë 30 minuta. 30 minuta. 30 minuta. Lejë, mullohën me kapak, kur ftofen të gjithë enzimët, vitaminën që dalin në avullin, kthehen prapë në përzirë. Në përzirë. Edhe në humin vetit. Pra, gjethet e dardhës, cipa e qepës dhe... Rënjët e hithrës. Rënjët e hithrës. Është një formulë që... Pra, është një formulë... Për vle për shumë gjënë, për sim gjaku, për mëlqinë e zezë, për infekcionat e njënë e gjithë, për kryesisht për dorë, për majësidhë. Sa herë në ditë merët, si konsumohet? Mjes drekdar, esëm? Një pilon çaj. Para buke, pas buke? Para buke, që gjithë çajet pijen para buke. Gjithë çajrat pijen për para buke. Ka din njerëzit. Këshill. Këshill, po. Që i pijen mes bukës, nuk e jo, duhet gjysë orë para buke çaj. Edhe në mjes të pijen shesë, bukë, mësash për jetë, mërapa. Se s'ka kuptim. Të rikthemi edhe një tek dardha, profesor. Kemi folur për farën, që ka shumë vlera për tulin. Të ndalemi pak edhe tek lëkura e dardhës. Është mirë që ta konsumojmë me lëkurë apo pa lëkurë? Po, do të thotë një ka një shprehje. Thotë, modhën qëroje, dardhën... Mos e qëra. Ja, dardhën në mërë. Modhën qëroje, dardhën. Modhën qëroje, modhën qëroje. Me gjithë të kemë kërë shëpër të pra shëpër të edhe dhe lëkurë modhës ka veti shumë. Sigurisht, sigurisht. Ka i cipë shumë të forë që i bën kesë të magës për njëzën. Edhe kanë zjerët të modhën qëroje, dardhën në mërë. Shtë më thënë në mërë. Ki dy duhet ash nga 3-5 kokë të dardhën ditë, jo më shumë. E, pa këtu unë që nga më kampion, pra? Unë e pëlqejë shumë dardhën, profesor, dhe mund konsumoje dherë në një kitë. Për ditë. Një kitë i bjenë, 5 kokë të dardhë. Se ka vitaminën C, ka vitaminën K që rregullon që unë kalkulimin e gjakut. Edhe është shumë i mirë për osteoporozën, vitamina K. Përveç atyve që vetë dardha ka magnez, mangan, ka hekur, ka bakur, ka edhe këto vitaminë gjithashtu. Pektinën gjithashtu? Ka dhe një lonë që pektinë që në mu zonë në trashë. Për këto që falim, për problemin e definitjarës. Pa një furët që fuzë për hemoroidet. Ka të pektinë, në lëndë që pektinë. Përveç atë që thamë të bëhe. Mirë, cilat janë format dhe mënyrat e tjera që ne mund të marim dardhën? Duke e marrë ashtu të freskët, ne kemi parandaluar shumë sëmundje dhe i kemi bërë mirë organizmet tonë. Mirë, mirë, dhe shumë mirë është dardhët merët e freskët. E freskët, kështu si frutë, shumë e thjeshtë. Se ka 100% vitaminë që ka vete, enzimët, gjithë, mineralet, metalet, që dhe mos ka metalin hekurit dhe bakit, që janë antioksidonë më të mirë, të mos antioksidonë, nuk le që trupi të oksidohet. Morin, përshemë, gjaku të morin okside. Oksidohet, se oksidohet hekri, oksidohet të gjaku. Hekri, duke qenë një shkëllqyshur, e lenë në ajer, oksidohet, bërë një stres të kuqe. Ajo është oksidi hekri. Edhe trupi një trupi, nuk dhune, antioksidon, që i bërën nga inflamacion, nga dhimin, nga gjithë të metat që kanë disa lojë ushqimi që janë, që nuk kanë oksidon. Kjo është, kja ka oksidanti, antioksidanti më të mirë. Edhe një tepër, edhe një gjerë tjetër më tepër e shtuar. Që dhe mos për egrën që luftan dhe anemin. Edhe anemin, po. Luftan dhe anemin, dardhë. Pa dyshim. Profesor, me qëfar kemi lexuar dhe kemi marrë informacion, përsa e përket dardhës, mund të bëhet, mund të kthehet edhe në vaj, në ekstrakt vaj. Po, si gjithë frutat tjera, gjithë frutat tjera, edhe dardhë kthehet në vaj. Vaj duhet nxirë në disa mënyra. Dardhë nuk mund nxirë vaj me presim, presim gjatë, se ka shumë pak përqinje. Mund t'ket 0,05 dhe 0,1%, dhe shumë pak vaj. Cile është forma më e mirë? Ka metoda tjera, që është metoda e tjetër është metoda me nxem, dithilim. Tjetër është me zirë, me përpunim që i bëdhë dhe, për bëjnë temperaturën 58-60 gradë, të përsa higin vlerët, e mesin 25% vlerët, po prapë se prapë.
Vlera që ka ndarë, 25% i bëjt mirë një jetë. Tani, me që ti e një specialist, edhe jam i bindu që mund të dalosh dhe mund të japësh një këshill. A ka dardha format të ndryshme manipulimi, pra mund të themi të stimulohet me stimulant që të rritet edhe... Po, stimulohet me këto pesticidet. Atere, këtu duhet në lëmë. Se janë 3.000 rënë dardha. Të gjithat të 3.000 rënë dardha që e kështë në gjithë botën, kanë të njëtë atë veti, afërsisht. Një më tebë, një më pak, të njëtë atë veti. Edhe kultivimi të është i domosdoshëm do në të rritë në bërë, por pa pesticide. Për ullë pesticide në shofëm, jesë i ka darë. Kjo darë, unë e njoftë të darë, kjo është e vogli, 4 e me vogli zë kjo, 5 erë. Kjo që unë darë, thoshtë për vjeshtu për gjurë. I bërë vjeshtë, bëgjës në ekim për zikëtë. Afrojnë me darë dhe ekim, nuk është darë dhe ekim. Kjo është darë vjeshtuke. Vjeshtuke, e shërtuar. E shërtuar, edhe pikit me shumë vëshësi. A është kjo me pesticide? Kjo është me pesticide, i 1000%. Ja, së më doma. Ajkë bukur nuk ka. Nuk ka darë, ka i bukur? Ajkë bukur nuk ka. Qatë punë në shkete. E di që këtë në pesticide? Në shushë qyri, kronja, nuk i shumë vëshësi, jeme në gjelë panë. A, pra, e, se më në të pesticide në përhanë. Mirë, në një farë mënyre është edhe për kujdesje, e? Edhe jetë është. Kujtëm, kur thash o pesticidë, nuk thash që do të darë që pëllët me një bërë. Jo, unë folle për stimulantë dhe mendova se... Ja, e nuk asë e stimulantë. Kjo është ushqy vetë bima me pesticidë. Si pas një formule të caktuar. Me plek kimik, po, jo në baktish. Po, pra, kuptoj, ka plek kimik dhe organik. Pra, nuk është gjithë dhe egrë që është maksimalja. Po, t'i usë plen kimik që baktish është 100% natural. Bia. E kuptavë. Ata i fuzin plen kimi, pasaj kimikatër fuzin rrisin e bërgjë, e nërshën e formë. Kur dikur që s'ka ljo për shumë dhe ka një dardhë, nuk ka ku të gjithë plen, unë s'ka të... A i mami tjetë pa ple. Ose t'i urshu, i mbetërinë që i mesin nga shpjeta, kështë në borë, e bësë i grobë, i hu mbetërinë që i mesin. Po t'kesh grobë septike. Një supë që pëjst, një gjumë. Tani në përgjithë shatër dhe në bërë kanalizime dhe nuk mbanë më njëri grobë septike, kështu që... Tani, qëfar në kam betur ditë shka tjetër në këtë minutë të fundit për të thënë përsa i përket vlerave të dardhës, ndo një kur tjetër, përsa i përket lëkurës, flokëve? Po, të shi, ne thëmë që i përdojë shumë frutit dhe kafetit e vete miksore, shumë të mira. Por, nuk do të thoi që ka vete fruti, ka dhe gjethja. Edhe gjethja. Gjethja ruhet, thajt në hije, edhe i efe kësui njerëzë, që thajra do të bëjë gjithë më në hije. Po, thajnë dilë, ta maru, është dhe gjithë. Në hije në ambjent të mbyllur? Ja, në ambjent të fresku, në ventilator. Në që fështë s'ke ventilator, në shu fresku si një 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 Në qofë se gjezja do përvlu, e diti përvlesa, dhe kokë dhe tjetër, në qofë se këtë fruë, lëkurët do zi, dy e më tërë, do në thënë qofë se te le ujë, që do zi 5-6 minuta, dhe 10 minuta, rënë do zi dhe në 30 minuta. Edhe për të bërë një qaj me gjezët e dardhës, 100 gram djetë, ka di njërë, 100 gram, përsisht njoma, në flesë për të njoma të. Se 75 e ma pa, 10 gram. I zit e i përvlon. E i vut një enë. I përvlon dhe pas të... I kullon. I mullon me kapak, jo prit. E mullon me kapak. Për të përshpituar pak ritmi, sepse jemi në fund kohës. E mullon me kapak, që të bine dhe enzimët dhe vitaminët poshë, edhe pi 2-3 kohët në ditë. Mërë e kjo. Kurse, kur përdo lëkurën, ose rënjë, do zish 20-30 minutë. Normal, si pas forcisë të tyre, duhet të zeshe pak një të... Pasaj i pi, mullon, i kolon, gjithmonë kjo metodë duhet. Ta di njërë, se mojnë për herë. E zive, ose përvlodë, mullon me kapak, le 10 minutat, pas taj hi që kapak. Falenderojmë shumë, profesor, për dhjetë që në dhe. Ishte kënaqësi që sot ishit me ne në studio, ndërkohë që ne u njohëm me disa receta në miksin alternative, e tani është momenti të njihemi me një recetë tjetër që ka në përmbajtje dardhën. Përshëndetje, sot do të përgatisim dardhë poshe me shtratë çokoladë. Për këtë do na duhet dhe lëkuqe, në cilën do zjen dardhat, 100 gram sheqer, lëkurën e limonit, kardemon, fara karafili, lule anis, kanel, shkopin dhe arra të grira dhe pak qumësh, 50 ml qumësh. Fillimisht, do qërojmë dardhat. Pas kemi qëruar dardhat, në një të nxerë dështojmë 1 litrë verë të kuqe.
1 litër ujë. Do e vendosim verë në zjarë. Zjarë nuk duhet jetë shumë i lartë, pasi nuk duhet zjenë. Dhe në të dështojmë lule dhe anisit. Farët e karafilit. Kardemonin. Shkopin të kanelës. 100 gram sheqer. Dhe lëkurën e një limoni. Dhe brenda do vendosim dardhat. Atëherë, pasi kemi marruar me dardhat, në cilën kemi shtuar farat e anisit, lëkurën e limonit, farat e karafilit, kardemonin dhe shkopin të kanelës dhe 100 gram sheqer, do vazhdojmë me shtatin e çokoladës. Për këtë do na duhet një banjomari. Këtu do hedhim çokoladën e zezë dhe 50 ml qumësht. Do presim dhe sa çokolata dhe qumshit të shkrim, të bëhet mas e një trajshme. Në të njëjtën kohë na kam mbaruar dhe dardhat së zjeri. Pasi kemi lënë rreth 20 minuta të zjej, dardha është pothuajse gati. Në të njëjtën kohë dhe çokolata ka përfunduar, është shkrirë. Tani do t'i vendosim në pjatë. Fillimisht me një garushë të vogël. Kaq mjafton për një kokër të dardhë. Marrim dhe dardhën. E lejmë për një moment të kulloj nga vera. E vendosim të pjata ku kemi çokoladën. Dhe do ta shoqëroj me një lugë akullore. Fillimisht e hedhim pak biskoçe. Pasi kemi vendosur akullore, vendosim edhe një gjethe mente për aromë dhe një shkop nga kanela dhe do ta spërkasim me arra të grira. Kjo ishte receta për sot, shpresoj t'i ketë pëlqyer. Shumë informacion për dardhën sot, shumë pjata të shijshme, e tani është momenti që të servirim dhe të ofrojmë një tjetër recetë nga shefi ynë i dashur, Shef Arvi. Po i bëm fresh keku? A the 4-5 minuta të ftohet. Po i përshpejtoj procesin. Përshpejtove goxha. Keku duket të pamje, shumë i mirë, të josh, të vjen të hash në këto momente. Nuk e kemi të rëmbur fare, as e kemi përplasur derën e sobës. Është goxha i mirë. Është të hash. Është fryer, ashtu si shtatë dhe ju pak më parë që do të fryet. Temperaturë shumë mirë, po i sakt. Nuk e të rëmbi flori fare, asë në prezencë. Tani, kjo si del kështu? Më dalë lezi pastaj. Do të serojmë qik salatën dhe ndërko ftohet. Jo me ty. Të vazhdoj të ti fryu. Jo me ty. Do bashkë bisedojmë për salatën. Sot kemi zgjedhur të bëjmë një salatë e cila edhe kjo anon pak ndimrorja. Është një salatë që ka përbërës dardhën sigurisht. Do përdojmë të dyja lojit e dardhave. Kemi rush të barë dhe rush të kuq. Spec jeshil dhe të kuq. Limon, ton, pomodorini, vaj ulliri, krip dhe piper. Peshk ton të konservuar, e që është në vaj ulliri brënda, në vajin e ti. Dhe do bëjmë një salatë shumë të këndshme. Shumë të mirë. Duket, jam e sigur. Atë se dhëmë diskutim duke parë ingredientët. Nga përbërësit. E marim kekun. E marim kekun. Shef Arvi, të lutem. Na e shpjegon dhe njerë si e kemi realizuar. Atere, për kekun është dashur, tre loje mjeldrash. E bëmë komplet ndryshe
nga që bëjmë atë të zakonshëm në shtëpi. Kemi marë miell 3 luk, miell normal, aji që është me farina 0 që quhet, me rezën 0. Kemi marë integral të misri, të grurit, si fillim, gjysmën e sasis, një luk e gjysmë, dhe 2 luk të integral të misrit. Kemi përdorë vez 3 kokra, sheqer dhe rreth 2 luk, përzihet bashkë me vezën, sheqeri, rrihen me rrahse, dhe pastaj i shtohet në fund fare dardh e grirë në rende. Dy kokra dardh, thotë më, për këtë sasi keku, dhe bëhet një përzierje në fund fare, i shtohet karafili i bluar, jo shumë, që mos mbysi aromën, por thjesht të heqë atë pjesën e miellit brenda, dhe vaj në dielli 2 lugë qelle. Dhe rezultati është ky. Është ky, ka dalë një kek. Kemi hequr nga letra, ja, si del letra, ajo që mos lan në tona, tepsia mos e pastër. Me një pësimu më bëdhe peshkën e drekës, ha? Po, mund të ngellur dhe ca aroma keku, dhe do ishe kërë e vebër. Fshiet, fshiet, tham. Ja, e fshi unë, ja, shikoj. E presim në këtë form, në rreth e qarkë, duke mshuar më shumë pjesë rrethore, dhe del. Dhe del, ne nuk përdorëm as gjalpin, as plurin e mjelit për të mos bërë ato ngjitjet në tavë që imi mësuar zakonisht i bëjmë, sepse Shef Arvin asiguroj që në këtë form do t'ishte shumë mirë. Shumë mirë është. Po të duam e shëqërojmë ashtu të dhe ju pak më parë me akullore, ndoshta dhe pak këshishër pluhur në si përfarqe, po unë... Shëqërë pluhur pa diskutim që do. Hapi rrallës është, e provojmë. E provojmë. Tani është momenti për të provuar. Në mënyrën klasike, jo të baklavasë, dhe sugjerojmë që ky kek të hajtë më shumë se që hanë lojt e tjera të vërcirave për vetë faktin që në brëndësi kemi fruta. Fruta, të mirë absorbushme nga organizmi, ne bëm një kek të letë, goxhat letë. Pa pikën e gjalpit brënda. Jepi pak duar dhe pritë pak shpejt. Dhe, shumë i thjesht. Lëngë nga duja. Ndërkohë që mund t'i shtojmë edhe frutat të thata. Si është i sugjeruar kjo Shef Arvin kapet me dorë? Me dorë, sigurisht. Edhe ham keku me thikë me pirun tani. Unë nuk e di se sa të mira i bën këto më përqira. Si e thuat Janeza kur diçka është e mirë, e shishme? Qfar të hash? Vetëm thjesht... Qfar të hash? Ate ki duat të them qofë se e ndjeni, ju e ndjeni, po dhe nëna tona, ato ki mund të bëjnë këtë kek, ose gjdo kush që mund të bëjnë këtë kek, sepse kuzhina nuk ka dalime gjinore, po të shikojmë dhe po kur e shijojmë ne, nuk nga vjen aroma as pak e mjelit, e vezës dhe vajt. Po. Është ajo karafili dhe dardha që bëjnë atë aromatizimin e mirë. Ne ndërkohë kemi përdorur dhe miell special, në fakt duhet sigurojeni në treg që të merrni atë të duhurin, pasi është Teuta, kompania e cila sjell miellin më të mirë nga Italia dhe të gjithë llojet e miellrave që ne kemi përdorur në këtë recetë. Shef Arvin, po ta kapi pak kamera, do të tregoj fortësinë, butësinë e kekut, mënyrën e një trajçme të pjekjes nga të gjitha anët. Më përqen butësia. Vlerat u shqyse në maksimum, nuk rëndojmë jas pak, në minimum i ndyrën, tre lojet në ndyrshme mjellrash, dhe është diçka që del absolutisht shumë e mirë. Ma e për mua të pjatën të ambaj këtu në furë. Pjatën apo këtë formën? Pjatën, pjatën. Oke, komplet. Urdhëra. Atere. Të ambaj unë këtë japë. Hapi i radhës si të kompletem... E tret në palestër. Të kompletem drekën tonë, është salata. Jo rastësisht sot zgjodhëm kekun të parin sepse na me një minutazh akoma dhe më gjatë, rreth 20 minuta, 18 minuta pjekje dhe 4 minuta ftohje. Kështu duhet të jetë rutina në përgjithësi kur gatuajmë, nëse kemi për të bërë edhe një ëmbëlsirë në fund. Nëna tona nuk ka nevojë për këtë sugjerim se din aq mirë këtë gjë sa. Po flas për vajzat e reja. Për vajzat e reja. Atë nuk ka problem se nuk ka problem, shinin ne e kemi zgjedhur, kemi meshkujt që gatuajnë. Mirë, më fal, pyetje gabuar. Jo, bën shumë mirë që pyet sepse në përgjithësi fillohet gatimi që bëhet, gatimi sakt. Duhet gatuar nga pjatë kryesore. Kekun e mund ta bëjmë sot dhe ruhet për 3-4 deri 5 ditë në frigorifer ose dhe jashtë në një ambient të freskët, dhe nuk tjetër sot shija. Dhe nuk mund të konsiderohet një kek i ndënjur, domethënë i mban ato vlera edhe për 5 ditë. Madje do thoja që nëse bëhet edhe pakës më bajat, do bëhet më krokant dhe më i këndshëm. Aq më mirë. Po kur shkojmë në... me një gotë qumësht që mund të jetë mëngjes perfekt. Kur shkojmë në përpasticeri jam kurioz duke u nisur edhe nga rasti kekut ton. Për shembull, si mund të quhet një ëmbëlsirë e freskët, deri sa ditë mund të qëndrojë një ëmbëlsirë e freskët? Ëmbëlsira e freskët brenda ditës. Brenda ditës. Brenda ditës, sidomos jo për kekun, nuk u flas për kekun në këtë moment, po për ëmbëlsira të tjera të cilat kanë përbërës vez, atë që ne i themi pana ose krem shëndeli, me prejardhje shtazore ose bimore, në përgjithësi përdoret ai me prejardhje shtazore, pandispanjat që kanë vezën brenda, sidomos
pjesa e kremit që ka shumë komponentë cilët duket freskje e tyre. Pra të dashura zonja nëna, kur shkoni të blini në pasticeri, nëse ju thonë që është i freskët, është bërë dje, nuk qen nga i freskët, kështu që mendoni mirë para se ta blini. Unë në fakt standardet janë të mira, standardet janë të larta. Unë në fakt do t'i mësoja shumë faktit që ti bëjmë vetëm bëlcira, dashmë më tepër të angazhojmë të gjithë familjen, sidomos fëmijët, sepse është një moment shumë i bukur. Ska si këto të bërat vetë ajo njerëz. Nuk ka. Tani dalemi tek sallata, një sallatë që ka goxha fruta në brëndësi, të freskëta. Të freskëta, ka dhe perimet, ka dhe një dressing cilin do e bëjmë salsë, do e bëjmë goxha të mirë, goxha të kundërt të të ndryshëm atë që e mësuar të bëjmë. Do marim për këtë, duat marim së pari specin, do më gjesh një pjatë, montimi sallatës nuk do bëjmë në përzjeri, do bëhet në moment të fundit e gjithë bashkë. Do marim specin, do e presim për së gjati në mes. Kemi shumë pjata. Kemi shumë, nuk kemi ku të qërë. Kemi zbrazin nga pjesa e brëndshme dhe e farave, nërko po gjejmë pjatën, po mblidhet me vendim, me VKM për tjetë pjatë. Po mblidhet bordi për të vendosur për pjatën. Në i pjatë. Të bën punë? Po e njëjtë është më duket. Oke, e presim në mënyrë të pjerët të hollë të gjatë, specin. Po pse ka shumë valla? Jo, mendova mos të doje tas. Okej, mirë, bërë të duhet të tasi. Mos të shtosh ndrua. Po shesi mend. Duhet të tasi. Ne sot po tregojmë sa shumë pjata kemi. Po. Ç'të bëjmë ne, se mos gatuaj? Përdorim rreth 3 çerek speci, jo më shumë, për një sallatë. Po flasim për një sallatë e cila do jetë për një person. Kjo sallatë mund të konsumohet edhe para drekës, rreth orës 11:30-12:00 të paraditës. Ja, njëza e kapi specin. Me që jemi këtu, më dole fiks në tem. Kam një pyetje teknike për para se të dalë tjetër kund. Kjo do jetë me bazë dardhe, apo dardhe do jetë si asortiment kjo? Dardhe do jetë në dy aspekte. Një që më bërë i redressing, se po ma zbulon së sekret. Jo, tjesë do jetë pyetës për dalë tjetër kund. Dhe tjetëra si e freskët e prerë, brënda në salat. Kemi specin jeshil, nuk do bëjt për zjerje, do bëjt një salat shumë e bukur, me plot ngjyra, me plot aroma, me plot shije. Po të dominoj dardha. Ndërkohë që ti punon shefarvi, unë kam bërë ulumtimet e mia, a njëza nuk e di se sa e interesuar do jeshtë në këtë pikë. Pa tjetër gjithmonë. Kam studiuar shumë për të kuptuar se sa kalorik përmban një salat me dardhë. E cila, nga kalkulimet e bëra dhe nga këto shpike dhe fundi, del që ka 125 kalorik. Pra një salat me dardhë. Po shodhe tonin brënda që dhe bëja? Më korrigjone se nuk ka bëj. Tani, unë nuk e dje që ti dhe bëje me tonë sot. Dhe si pas logarive që kam bërë unë, këto 125 kalori, pra nëse ne i përftojmë në organizmin tonë, duan 32 minuta ecje në ditë për ta, le të themi, djegur këtë lloj energjie që kemi përftuar. Ndërkohë duan 32 minuta ecje, 19 minuta biçikletë dhe sporti, mbreti sporteve është noti, duan 11 minuta not për ta djegur këtë sasi kalorish. Këtë sallatë. Po ne djegim kaloritë duke menduar, duke lëvizur qepallët e syve. Atë nuk e vënë diskutimin. Kjo ecje është. Atë nuk e vënë diskutimin, por duhet ecje konstante dhe në mënyrë të vazhdueshme që të quhet djegje kalorish. Pra duhet të ecësh për 32 minuta. Ktu siç po e shikoni, i iku zëri një zamajës. Më iku zëri se surprizova. Më iku zëri se kur mendoj që për një pjatë sallat duhet të lodhem kaj shumë. Ishte e vetëm janë shpresë që të mbanim dje. Trupin gjallë. Doja si doja salatën, ec që ec. Ec që ec. Kemi specin e vendosin në trajtil, në këtë moment do marim dardhën. Dardhën, produktin e ditës së sot me të cilin e kemi përdorë në shumë mënyra, por ama mënyra më e mire përdorimit është të hahet ashtu e freskët për luftën që i bën bakterieve apo problemeve shëndetësore. Para ndaluese e shumë sëmundjeve, ju sugjerojmë si pas këshilla që kemi marrë deri tani që ta përdorni e sidomos në sezonin që flasim pasi ka sasi të lartë të vitaminës C dhe para ndalon ato virozat e stinës. Aq më tepër kombinuar me specin e njeza është kryevepër. Speci kuqe dhe specin normal, jeshili, përmbajnë shumë vitaminë C. Do marrim një dardhë. Dardha e parë do përdoret për salcën, që do bëjmë një salcë shumë të këndshme, dhe dardhën tjetër me dy lloje dardhës, që dham, si që i dham fjallën, njëzve, do të apresim me një thikë të tilë, një thikë që nuk mungon, por mund të apres pak më të regullt, se që mund të apresim në shpitona. Do t'jek vetëm zemërën. Dërkohë që anvisat e bëjnë shumë mirë këtë procedur edhe me thikë. Dardha ka bishti mbrapa. Mbrapa janë zorë, edhe unë. Dardha, kemi përftuar dardhën me pa farën brënda, pa pjesën e farave dhe të bishtit. Kjo është një dardhë. E plot. E shartuar me mollë. Po unë që kam lodhur shkot të rjetë në mërë. Është një bërit dardhës. Do të apres në strishtë të hollat tila të ngrëndshme, shumë kolaj, me një kafshim të letë.
Dhe imagjino kur të marinohen me një dressing të veçantë që Shef Arvi na premtoi se do të bënte. Shumë veçantë. Imagjino se sa shumë shije do të marr Dardha. E kam prerë në rreth 10-12 feta të holla, do ta vendos tani në mënyrë të tjegullës, siç themi ne, vendosjen e tjegullës njëra sipër tjetrës, duke shkelur pak njëra tjetrën. Tjegull. Mje pak ato matjet që ke bërë tani se varet se sa Dardha hedhim në brëndësi. Urdhëroa njëza ke statistika për sa i përket 3000 vjetëve të fundit të Dardhave. Ke këtu për sallatën. Sa shkrim të bukur që ka. E kam shkruar me këtë lapsin e gocës se nuk gjeta tjetër dje. Është dhe më lehtë evidentueshëm nga larg, ë? Jo, dallohet, dallohet mirë. Mm. Sallata Dardha. Ke këtu anjëza për sallatën, ke për lëngun e Dardhës. Mhm. Ke edhe për Dardhën si kokër në për 100 gram. 75 kalori. 57. 57. Si ka vazhë të tregove kamerë. Seç më duket këtu që vetëm gatimi na shkoka mirë. Atëherë, kemi marrë pomodorinë të cilat janë të paralara, jo më shumë se 3-4 kokra. Dhe vazhdojmë me prerjen në katërsh. Po. Kujdes gishtin aman. Se marrim pomodorinë tjetër këtu në radhë. Gishtat e kanë bërë stazhin e tyre. Jan prerë ai herë sa. Po ti prit ndonjëherë domaten, jo vetëm gishtin. Marrim domaten dhe vendosim në mes. Mbi specin. Vendosa forcin përpara. Shtrati pra është speci. Speci. Dhe pastaj në fund fare do marrim rushin. Rushin. Rreth 4-5 kokra rush të zi dhe po aq të bardh për një larmi. Mos velemi vetëm me një lloj futi. Kujdes mos na kalosh kalorit, ë? Jo. Lëri sot Flori, sallatën konsumojeni, e tresni, se cili prej nesh ecën rreth. Të lutem të sugjeroja të mos e bëje më atë studim. Të lutem. Na kompleksohen, na lepa nga sallatën e përgjë. Edhe pra. Edhe imagjino. Do am sallatë tash ti ëngre keku. Ti un sa po të fillojnë sa spotet publicitar, nga që kekun ka dëshirë ta ha vet, do mbi me një letër të kalkuluar. Keku, një mi kalori një fet. Pjesën e shitjes morale kishte të bukur. Po këtë keku nga ngrënë, nga ngrënë tash dy kokra, ka prenotuar sallatën, do bëhet një luftë pa parë kur do mbyllim dhe do evitojnë në fund fare për ëmbëlsirë të dy bashk, do përsëri do ribën një luftë për pjatën kryesore. Do e bojën, zgjidhim themi një gjë. Atëre do marrim Dardhën tjetër, të cilën do ta pres në katërsh, do ta pastroj nga lëkura sepse dua për të përftoj sa më shumë lëngun e saj. Nuk përdore këtë për të. Jo merende, jo. Do ta pres në katërsh. Nuk do ta prish të gjithën. Do marrim vetëm ngeli keku. Ke folur keq deri tani me ato kalori. Të vizat do të them diçka keq. Të ndej, të ngeli keku se e di. Ti s'ke kek aq i fort, mora. Aq i fort, po. A kjo është anti-reklamë, po. Çfarë? Do ta presim kubik shumë të hollë, shumë të vegjël, e kam prerë për si gjati dhe pastaj në pjesa shumë të vogla, po mundohemi ta presim sa më holl, të jetë mundur. Tani Shef Arvi, ndonjë ditë do më mësosh dhe mua këtë prerje. Unë i pres, okay, pres shumë mirë, po nuk di të bëj këtë prerje. Pa, duhet ma mësosh. Dhe pastaj shikoni pak këtu dhe shoh vajza majën këtu në filime. Do të mungojë rreth 3-4 gishta. Do të hedhim çelëkun e Dardhës brenda. Do bëjmë një shtrydhje të limonit. Patjetër. Po, sigurisht kishim atë shtrydhjen. Okay. S'ka problem. Një shtrydhje të limonit vetë janë fare brenda. Do i hedhim pa krip. Ta mësoj mirë këtë dressing që kam përshtypjen karafil. Shumë pak. Që mund të bëhet edhe me ndonjë frut tjetër siç është molla apo ftoj. Dardha në këtë moment ka më shumë lëngje ujra sesa vet molla në këtë moment. Në këtë moment që flasim ne. Në këtë periudhë. Pra ky quhet ai dressing që po flisim, ai premtimi që na bëri Shef Arvi. Është shumë i lehtë, shumë i thjeshtë, ne e përzihem thjesht. Dhe përftojmë të ëmblën, të aftën e limonit, potencën që ka vaj ullirit, dhe pëso një trashtje në vetë vete, nga përzire që ka. Në momenti që ne duam akoma dhe me vaj ulliri, që ti bëjmë një kryq të madh kalorive që nga ta Flori. Po të shëndoshën një mare. Sot për këtë, sot, vetëm sot. Kjo është rubrika më e keqe e Flori. Po, do ju shkoj kolesteroli 500 mare. Edhe si të plasi kë. Ilaç. Farmak. Si ishte ajo Elizir për shpirtin? Si ishte? Do marrim tonin dhe vendosim sipër. Jo më shumë se kaq, mos shkelim kaloritë kështu vetë.
Është shumë i mirë ky lloj dressing, ë? Ma jep mua. Për këtë herë të kosh. Sa i kujdesshëm. Ky lloj dressing është shumë i mirë, ë? Me vaj ulliri, lëng limoni dhe feta dardhe të prerë imët dhe kubik dardhe të prerë shumë imët dhe pak kanellë dhe piper. Super. Mendova se mos erdhe me stil kapësh keku në një zapatori, ata vura kufirin dhe thanë se dardhe ka bishtin mbrapa. E kompletuam emisionin duke thënë të gjithë temat që kemi zauruar deri tani, edhe thanën, edhe dardhën, e të tjera, e të tjera. I hedhim në mënyrë të njëtrajshme duke vënë dardhën për si për tonit, dresin gretë të qarë. Sugjeroj të bëjmë një promovim zonën në dardhë të Korçës që Shef Arvi e preferon shumë. Ska zonë më të bukra se e. Në zonë më të bukra Qipërisë. Po dardh kishte edhe në Dibër, me çfarë lexova nga studimet e mia. Jo dardh, dardh si vend, jo si fshat dardh. Po. Hedhim piperin në fund fare. Dhe pak skrip mbi. Një sallatë e cila kompleksoi pak florin të tepër kalorive, nuk kompleksoi njerëzën duke i vënë një emërtim ilaç, dressing. Një salat e cila u bë për 10 minuta, thamë. Se nuk pëjshovë do të mbeturinat a vërse salatës. Pa diskutim. Dhe vendosim këtu Shef Arvi për t'ju rikthyer edhe një herë pjatës së parë, për të gjitha ta që po në ndjekin në këto momente, se ka zonja që sa po janë kthyer në shtëpi, kanë bërë bazaret, nëse keni dardha në shtëpi, keni patate, specs djegës të kuq, edhe kungull, mund t'i kombinoni në këtë formë, me mishin e gicit, por mund t'i bëni me mishin e viçin edhe me pulën, të prerë në kubik, të kaluar në tigan, më thuaj pak pjesën e salcës, se kam shumë me qesh. Salca shumë e këndshme, sepse ne i hodhëm lëngun e dardhës, një lëng dardhë të thjesht, në basi kemi kompletuar me gjithë gatimin e plot, me dardhëm, me mishin e gicit, me specin e majën e specit djegës të kuq, të jeshil që është goxha, gojaj i shishëm në momentin e fundit që e hedhim, jep një aromë, një profum dhe një shije sigurisht që nuk e tjetërson dardhën dhe gatimin në përgjithësi me këtë lloj gatimi që bëm sot, odhë mustardën, pak zuj dhe lam të mpikset në lëngun e vetë. Një mrekullim. Unë mpiks, dardha lëshon, por dhe merë. Mishi gizit ka lëshuar dhe merë vlera. Ajo është një pjatë që ka shumë vlerë, të pak të estetikisht, unë se kam provuar akoma. Do doja një parashikim ose më saktë një hamëndsim. Sa mund kushtoj ajo pjatë në restorant? Kjo pjatë në restorant mund kushtoj nga 700 deri 900 lek. Sepse quhet dhe pjatë kryesore. Deri 900 lek. Me sa kosto mund ta bëjmë ne në shtëpinë tonë? Për gjithë familja mund ta haja. Ne në shtëpinë tonë këtë pjatë mund ta me gjithë dhe koha është kosto, me të drejtën, se cilë e konverton atë që do, ne mund themi për një shtresë normale të popullsisë, kjo pjatë kushton jo më pak, jo më shumë se 270 lek. 300 lek, paka shumë 300 lek të reja. Bashkë me kohën, po them, bashkë me kohën, bashkë me eksponente të tjerë, që përsëri janë shumë. Po të marrë një mishë cilësor, një patatet vogël që është me shtrejnë, e qofë se ne do bëjmë dhe do tjetërsojmë ingredientët, që nuk është patatja që është rreth tre fishi i çmimit patatës normale, patatja që bëmë ne, do kemi një pjatë përftuar në qimë gogja më tullet. Pra me 3.000 lek të vjetra, zërëni se i keni quar prindrit, fëmijet në një restorant dhe do të ngeleni të maknitur. Dhe na prishët punë në restorante, se kjo është anti telegram që i bën Flori. Mjafto që të ndisht një këshilla tona, recetat praktike të Shef Arvit me shumë shije dhe me vlera ushqyese, sepse një nga pikat e forta që shefi yni dashur ka është që nuk e humbet vlerat ushqyese që ka. Nuk e tjetërsojmë, vetëm i shtojmë. Vlerat shtuar në ushqim, po jo mangësi. Bravo. Je shumë i mirë, nuk kam fjalë ta përshkruaj se sa i mirë je, atë kekun sjellë këtë gjithë. Jeni ju. Ndër tash po jep të moral për kalorit, tash po na han kekun. Tani. Unë them që e mbyllëm për sot. E mbyllëm këtë pjesë. Secili ka një gjatë me vetë, unë ngela këtu, shihemi nesër. Mirë, me Shef Arvin do të shihemi nesër, ndërkohë që emisioni në shtëpinë tonë vjen më njëherë pas reklamave. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpin tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.